Sistemi i ndriçimit në Durrës ka pësuar dëme të mëdha. Këto pamje i përkasin në zonës së plepave, një prej rrugve më të frekuentuara të qytetit, sidomos në periudhën e stinëve të ngrohta. Ndonë se është një investim i ri i realizuar gjatë viteve të fundit, shumë prej shtyllave që përbëjnë sistemin ndriçues të Durrësit turistik kanë dalë krejtësisht jashtë funksioni. Madje në disa raste këto shtylla që dergjen pas një kujdes mbi rrugë mund të bëhen edhe shkas për pengimin apo rëzimin e këmbësorve. Për fatë të keqë, në shumë raste aksidentet automobilistike i dëmtojnë këto shtylla. Jo rallë herë, këto shtylla të blera falë taksave të qytetarve vidhen për të shqitur për skrap në tregun e metaleve. Për gjatë rrugës plepa golem, por edhe në shumë zonat të tjere të dursit, syri të she, pamit të njashme të shtyllave të tila të dëmtuara rënd apo të rëzuara krejtësisht. Ajo që ka vlenë të në nënvizohet është fakti se rikëthimi në identitet i tyre vion të mbetet një mision gati i pamundur.